Mos ndoshta Andi sapo I vendosi vulën ndarjes nga Melisa. Ja reagimi I ti. Ish konkurentja Melisa Leshi ka rrëmbyer vëmendjen e të gjithëve ditën e sotme me postimet e publikuara së fundmi në Instagram, dhe të gjithë nën kuptuan ndarje nga aktori, pasi ajo fshiu fotot me të dhe bëri dy story. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjë që më pas është pasuar edhe nga ish konkurenti I njohur, pasi ai ka hequr ish partnerin e tij nga Instagrami, madje ka fshirë çdo foto të tyre nga fiti I profilit të tij. Pra, a janë ndarë përfundimisht Andi dhe Melisa?